12 maj 2022 është data e ditës sotme. Mirëmëngjes, mirëseerdhët që të gjithë në këtë të enjte, ku unë së bashku me gjithë të ftuarit e mi, përfshirë këtu sigurisht edhe Florencën, do t'i shoqërojmë nga ky moment deri në orën 11. Shpresoj të jeni duke na ndjekur dhe shpresoj shumë që të qëndroni me ne deri në fund, se kemi shumë për t'ju ofruar e për t'ju treguar siç bëjmë çdo ditë në program. Vetëm pas pak Florenca do të gatuaj sot drekën tuaj, që do të thotë, sa mos mendoni që vjen Florenca ju gatua në përshpi. Jo. Ne ju japim propozime këtu në studio, pastaj ju në shtëpi i boni, sepse gjitha propozimet tona janë shumë të mira dhe më besoni, janë edhe alternativa ndryshe. Për shembull, sot kemi dy receta të cilat me thënë të drejtën, besoj që mund mos e keni bërë shpesh ose mund t'i keni hasur shumë rrallë, sidomos recetën e parë, por ama kjo nuk e bën këtë recetë të padëshirueshme ose të papëlqyeshme apo të pabërë, duhet ta bëni se me thënë të drejtën duhet kuptoni kulinarinë edhe ndërkombëtare ndonjëherë, se kombinimi i mishit me ananasin kam përshtypjen do ju bëj pak çudi, por më besoni që kombinohet shumë mirë në shije dhe në gatim pa diskutim. Kështu që këtë dhe një recetë tjetër do të bëjmë ditën e sotme dhe na ndihni sepse do të kënaqeni shumë e do ju pëlqejnë shumë. Pastaj do të kemi të ftuarit tan të ditës. E para që vjen në studio në fakt të ditën e sotme është Aida Topalli. Aida është gazetarja e Piranjave, Piranja e famshme e cila zbulon pedofilët. Ajo është bërë shumë virale, ajo ka patur një impakt shumë të madh puna e saj, gjithë programi Piranjat në ABC faktikisht, po sidomos kjo pjesë sepse është me sensitivitet shumë të madh. Sot do ta kemi në studio, do flasim pak për historitë që ajo ka zbuluar dhe për rreziqet që mund të hasë në punën e vetë, se nuk është e thjeshtë ta takosh, sidomos në një shoqëri maskiliste siç është shoqëria jonë shqiptare, ti atakosh meshkujt në pikën e tyre më të dobën tek seksualiteti i tyre. Kështu që sot do flasim me Aidën për të treguar disa sekrete të punës së saj tek Piranjat në zbulimin e pedofilëve në Shqipëri dhe në Kosovë. Më pas do të kemi edhe rubrikën e veterinarisë, vjen Ornela Mebelli, e cila do t'japi këshillat e saj për miqtë tan me 4 putra, kështu që sot jemi të mbushur plot informacione dhe këshilla. Tani, unë nuk po zgjatem më sepse shoh që ora është 9:15 minuta dhe receta e parë është pak impenjative, kështu që unë po vrapoj tek Florenca, gjithmonë them po vrapoj, po me hapvi. Florenca, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Them, po vrapoj unë ndërkohë që vrapon ti këtu. Për të bërë gati elementët e recetave. Mirëmëngjes. Mirë të gjitha në kontin tonë. Mirëmëngjes, Ambisa. Të gatimit e thash pak për para, që receta e parë është pak e veçantë. E veçantë, shumë e veçantë. Është shumë e veçantë, dhe jo shumë kush e ka realizuar. Mund të ketë njerëz që janë duke na ndjekur që e kanë bërë, por besoj që 80% e shqiptarëve nuk e kanë bërë. Nuk e kanë bërë, sigurisht. Brinj qingji me ananas. Dhe me qiqra. Po, dhe me qiqra. Po. E mirë është? Po, pse mos jetë e mirë? Jo, nuk e di. Të gjithë produktet janë të mrekullueshme. Ka dhe një produkt tjetër të veçantë që bashkohet asaj, që është patlligjani. Edhe patlligjani, po. Edhe do thonë patlligjan me ananas. Mish, patlligjan, ananas dhe qiqra. Qep, po, imaginoni, nuk e di, mund të paragjykoj se receta, ma në fund do të arsho se si do të po, bëhet. Do të aprovosh dhe do në japësh atë verdiktin tim. Verdiktin tëm. Si shumë shumë verdiktin. Po mi dhe të japja i që në degustonë. Amin, e vërtet është. Tani, duat më jepni grafikisht përbërësit e kësaj recete të çuditshme, të veçantë. Brinj qingji me qiqra dhe ananas, propozimi par i Florencës. Nuk di t'i vë një emër se nga vjen si recetë, do më thonë, po gjithsesi kam përshtypjen dhe jetë kombinim i shkëlqyer në shije. Ndjes, 500 gram brinj qingji dhe ju duhet për të realizuar këtë recetë, një ananas, një gotë me qiqra, një hudhër e njom, 2 qep të njoma, një patulxan, salcë domatesh, rozmarin, rigon, 2 lugë mjell dhe vaj ulliri. Tani. Të bëra gati një talier. Më sill edhe një shpat. Cilën shpat do? Një shpat sa më të madhe që të mundur, se duhet të qërojmë ananasin. Dhe ndërko që Albani prete ananasin, që do të bëjnë në feta. Në feta? Unë, po, në feta. Si në feta? Do t'i presësh rrethore dhe pasaj do t'i ndajmë. Po, dhe javë që dhe mesin. Edhe mesin dhe javë. Pa tjetër, pa tjetër. Unë do mere me lyërjen e brinjve të qingjit me mjell. Në regull. Dhe ndërko, do të ndezë edhe sobën.
që ta kemi të ngrot. Tani, unë vërtet jam kurios për të parë se si do kombinohet, me thënë të drejtën, se po. Si që thash, Florenca, nuk është është një recetë e cila është jo, e shpesht. Dhe vaj të lutem, të marim vaj ngusto. Vaj ngusto, ok, po. Përdorim vaj ngusto, për skuqe. Po. Qërojmë ananasin. Mishi qingji, duhet jetë mishi freskët dhe njom, që të gatuhet let në tigan. Unë tani do t'i kaloj në miel, një nga një, por i kam kriposur më përpara. Të më ndjeni për zhurmën, s'kemi të bëjmë, tani zhurmë do të... Shiko sa i freskët dhe sa i mirë që është, atëra, unë do t'i lyej në miel, pasi i kam kriposur, dhe sa t'na bëhet vaj, do t'i kaloj direkt në skuqe. Unë erzat shumë veta ja hedhin për para, unë do t'ja hedhë në fund, sepse nuk dua që ato të më digjen gjatë kavardisjes. Ok, jo, kjo është një këshilla nevojshme, po. Dhe shumë e rëndësishme. Sepse kjo po bëhet direkt, në momentin kur marinohet dhe lihet një natë, mund t'ja hidhni për para, se, ato e ka, se mishi e merë aromën gjatë gjithë marinimit, kohës marinimit. Në këtë rast që unë po i skuq tani të freskta, mirë është që... Që? T'ja hedhim erëzën pak më mbrapa. Mirë. Pas ka diçka këtu si dhjamë, unë do t'ja heqë, nuk e dua, dhjamin. Nuk e do dhjamin, e? Po. Si ka mundësi. I ke qef dhjab, gjalb, të gjitha këto i ke dëshirë të madhe i ke. Tani, ja të në bëhet... Unë, ananasin, e qërova. Të lumët. Prit e Alban tani... Tani ta pres në rrafë dhe ta pres në mes, që të heqë, se do të heqë u mesi, se është i fort. Po, pa tjetër. Atër, sa të... Kaq? Kaq. Të lumët, Alban. Të më falni për zhurmën, po nuk ditë gatuaj pa zhurmë. Që të bëjë? Po, nuk e si ta eliminosh, Alban. Ja. Ja, ti lëmë pak shumë paska në mjërë. Paska që në lamet ananasi. Po. Edhe i lëngë shumë. Po, shumë i mirë. Ishte i mirë. I mirë shumë është. Tane... Po edhe në të shmim i mirë ishte. kjo është e sigur, Florenca. Tani, shiko. Kjo është mëse normale. Jemi duke folur për një frut ekzotik i cili... Po. Kushe di nga vjen, edhe normalisht frutat egzotike kushtojnë. Aja nuk diskutohet. Kjo është një recetë e cila nuk bëhet për ditë. Kjo është një recetë e cila nuk bëhet për të kaluar radhën në gatim. Kjo është një recetë e cila bëhet kur ke ndo një mi, kur do një të respektoni t'i kë. Në zoni është një recetë e veçantë. Unë për i presë në mes të rafë, të? Po. Që të heqim edhe... Alban, kjo është një recetë për të surprizuar miq që mund të të vinë në shtëpi dhe kërkon ti servirësh diçka të veçantë. Jo nga ajo e përditshme atyre që ato konsumojnë. Mund të surprizoni edhe gruan, a? Po, ka shumë rëndësi ajo. Me këtë recetë. Edhe në rastin kur ajo pret diçka nga ty. E bukura është kur nuk pret. Kur nuk pret, jo. Atë kur s'pret fare. Ndëron ajo dhe kur ti ja realizon, është surprizë e shkëlqyeshme. Bëj një pjatë të lutem. Po fantazojmë tani. Jemi që jemi, pse mos fantazojmë. Atë. Po. Të gjitha do. Po, vendosi, por të shohim sa do konsumojmë. Vendosi aty në pjatë. Jo, shiko, nuk shkojnë dëm këto. Të sigurojmë ty që ja u gjejmë vendin. Po, pra si mund të shkojmë dëm ato, Alban? Fare. Heqim mesin? Po. Është një mjetë që të mos prishet ajo? Po, që përdoret edhe për specat. Po. Për te që përthamët e specave. Po. Ose është e për afërt. Si ajo? është një diçka rumbullake me një bish që... Ska gjë, pse, ja pam piramid. Ja të bëhet. Edhe i heqim shumë e thjesht të praktike. Po. Ja bre gati ato që do mbeten t'i konsumojnë. Po tani... Ta qojmë dhe në fund, këtë pun. Ky gatim, pasi unë ta kavardis mishin dhe do t'a largoj, do kalohet në furë, në fund fare. A, ka dy procese, ha? Po, ka dy procese. Gatimi, okej, në rrë. Që furën e nuk e kemi ndezur akoma, që po e ndezu? Ndize. Se dhe sa të skuqin ato, po ka shtruar sa e kemi marrë ne, recetës e dytë, leti themi lapë të mirë. Jo, jo. Se një supe thjeshtë është ajo. Ta shojmë. E thjeshtë të duke ty për pasaj fapë, kur fillojnë edhe komplikohen. Copat e mishit i vendosa. Unë ananasin
E preva dhe qërosa. E qërova. Dhe vendosim këtu. Edhe unë i largoj këtu. Të dy në punë sot. Të dy në punë për të realizuar, jo për të jetë këtu se sa duhen, recetën e parë, që është brind e qingjit me ananas dhe me qiqra. Po. Të më falni të shpëlaj pak duart. Ja, do presim sa këto të skuqen mirë. O, sa duhet, pa mi e bukur. Duhet pa tjetër të skuqen shumë mirë. Mua me erdhi aroma e mishit të freskët të qingjit, që vetëm unë e ndjej, që jam kaq pranë. Kjo ma prish gjithë pamjen. Po, hiqe, hika. Dhe që ta shqip bukur e i plan, po, pra. Mish, brinj mishi që s'ku shikojnë, shikojnë, shikojnë. Ja dhe këtu në qikat banë këtu. Po, pra, shikojnë, shikojnë. Ka pa minut bukur se ka shikojnë. Po, pra. E bukur, mish qingjit që s'ku shet. O, oh, brinj qingjit e mira. A dojri kështu, oh, mund të kishim vendosur edhe dy tigan, por unë dua që të bënim edhe qepën dhe këto të tjerët. Të tjerat që për, kemi aty. Tjera, po. Por unë dua që ato të kavardisen me aromën e mishit. E mishit. Po, po. Pra me në vendin ku lëshohet po. Edhe lëngjet e mishit gjatë pjekjes. Shumë mirë. Po. Jo, është një recetë e cila unë jam vërtet shumë kurioz për ta, po. Provuar në fund, ë? Po, patjetër. Se ananasin e para një herë mbani mend ku erdhën ananasët në fillim në Shqipëri. Po. Mbanim në bufe. Për model. Po, se ishin shumë veçanta. Dhe nuk guxonim t'i harim, i shikonim në fëmijët e shkret kështu. Kemi mbajtur në fakt shumë gjëra në bufe, Alban. Për rizë dhe pak temperaturë. Po, ne vetëm bufe në kishim shkretët. Po, dhe e kishim gjithë njësoj. Gjithë njësoj, një prerje kanë qenë të gjitha bufe. Nuk bëshe kurioz asnjë që të thoshte si e ka shpinë. Ja, ja farë. Të gjithë e dinin, se si e kemë gjithë. Të gjitha mobiljet njësoj kanë qenë. Ja të kësht dhe ananasi, i prerje, i pastruar, i bërë gati për të gatuar. Është një frut egzotik, madje me që jam këtu, to. Më lejoni t'ju them një a dy informacione që nxorra që realisht t'i kemi e t'i kuptoni se sa i shishëm e sa i mirë, po mbi të gjitha sa vlera të më dha ushqy se ka ananasi, për shembull për tretje njerë, për tretje në qenë zakonisht shumë i mirë, ndimon shumë në tretje, për shkak edhe të fibrave që ka në vetë vete ai, ndimon shumë dhe pjesën e kapslokut edhe të tranzitit të zorve ndihmon jashtëzakonisht shumë, kështu që është mirë që ju t'i konsumoni edhe të përdorni nëse vuani nga këto problematika. Pastaj, ju bën shumë të hiqni peshën. Për ne njerëzit të cilët duam të bijem në peshë, ananasi të bën që të firosh pak, kështu të populli. Përveç kësaj, mund të përdoret edhe për të hequr celulitin tek zonjat. Ka efekte shumë pozitive në forcimin e kockave, për shkak të kaliumit dhe të kalciumit që mban në vetvete. Sigurisht të ndihmon shumë në shëndetin oral, forcon dhëmbët, pastron mishat e dhëmbëve kur e konsumoni. Është shumë i mirë, mos u habisni, ha? Ananasi është jashtëzakonisht i mirë. Përveç kësaj, e keni një aleat të shkëlqyer ndaj lëkurës tuaj. Përmbajtja me vitaminë C bën që lëkura juaj të ketë pra të marrë një shkëlqim. Jo vetëm nga konsumimi i ananasit, por mund të përdoret edhe si maska ananasit. Pra mund të ketë maska, nëse futeni Google-on dhe shikoni, ka maska specifike me ananas për lëkurat, për llojet e ndryshme të lëkurave që mund t'i përdoni për të rigjeneruar e për të ndihmuar lëkurën tuaj. I vërtet është ananasi është shumë i mirë. Pastaj ka edhe ca gjëra të tjera që t'i them gjatë programit se kemi kohë. Si na duken brinjët? Ja, dhe kjo. Si na duken brinjët? Një anë kavardis. Tani, sa ti largoj që këtej, do hedh qepën e njom, hudrën e njom, dhe pasaj do të hedh patligjanin, sepse qiqrat janë të konservuara, gjysmë të gatshme, janë gjysmë zira, nuk duan shumë, sa do t'i kaloj për t'i përzirë, dhe pasaj do t'i hedh të gjitha në tavë dhe do t'i fusë në furë. Ananasin do t'a vendos në fund. Ananasi është i shkëlqyer. Është i mirë shumë. Po, është i shtrejt. Është edhe i shtrejt. Është edhe i shtrejt. Po tani egzotike. Po. Ç'të të bëjmë? Tani të shtrejta janë të tëra. Të tëra të shtrejta janë. Po pse brinjtë e qingjit nuk janë të shtrejta? Shumë të shtrejta. Goxha kishe shkuar kilogrami. Prit, prit. Sa të duash, sa të duash. Dhe e gjeta në moment shitsen që po ndronë të çmimet. I thash unë çfarë po bën? Ma lër me çmimin e parë, pse si të? I thash ma lër me çmimin e parë. Jo, tha, na kanë ardhur çmimet e reja, tha do ta ndroj, tha. Ashtu ë. Po të kisha ardhur një orë përpara, i thash. U po një orë. Po jam i 5 minuta ç'bëri thuaj. Me këto shitset. Tani brinjët mirë nga atje? Po.
Dhe kaluan atje. Po. Sa hiç të të pengoj. Këtu? Ka nevoj të lyhe me gjithë tavën e? Jo. Jo. Qartë të lyhe i më? Jo, jo, ti e di e kemi në rak të pjesën e... Po pra, po. Ja. Këto u bëm, tani më jep qepën. Qeprat? Udrën, qepën. Udrën dhe qepën. Edhe, udrën. Rekomandoj fort ndezjen e aspiratorve, kondicionerve, helikopterve, që të keni. Qfar të keni? Që ta dini, jo, për ju, se ne e mimësuar, e kam për stafin. Ne kemi fituar imunitet nga kjo gjë. Po. Ajo do bëhet shumë shpejt, sepse qepa... Po, është tiganish, më je patlijanin të akulloj pak. Po, dhe qepa e njëm bëhet shumë shpejt. Është ndryshe nga qepa e thate, cila do pak më shumë kohë, qepa e njëm bëhet direkt. Ja, u bëhë kjo. U bë. U bë. Të hedhim patëllxhanin. Hidhe patëllxhanin. Pit. Mora këtë që ke qëtë tja. Apo pas ke marrë... U, pas ke marrë... Ska tja. Ato lugën e vogë. Lugën e... Gjuhën e dhejlë për si të mund. Të shtrikë si gjuhë dhejlë për kaqë. Pra në ndyrën ku kavardisëm brinjët, hodha qepën, hudrën dhe patëllxhanin. Dhe patëllxhani është një perim që bëhet shumë shpejto. Nuk ka nevoj të gatuat shumë. Patëllxhani, edhe a i ka vlerat të më dha ushqyese, sidomos antioksidant njëherë, të cilët janë shumë të njërë për trupin, dhe duhet përdorë, për kam folur edhe tjera për të klasë. Mirë është që fruta dhe perimet të mos bashkohen me njëri tjetërin, që gjdo vlere e se cilit të na shërbej sa më mirë. Po, po. Dhe sa më pak të gatuar, e dini këtë ligjin e përherëshëm të natyrës, sa më pak të gatuar atë jenë, aqë më shumë ruen vlerat ushqyese të produkteve, kështu i shikini parasyshte. Se do bëjnë dhe pak në furëm, në ananasin do të hedhë në fund, tani do të hedhë erëzat. Se më ngelli kështu anana. Tani do të hedhë erëzat, pak piper të kuqë, erëzat shtoni si pas dëshirës, se mund ketan visa që në familjen e tyre duen erëzat të veçanta, specifike. Unë po hedhë ato më të zakonshmet. Këtu kam rozmarin të bluar, tani do të hedhë piper. Ku piper do t'i hedhe dhe pak brimve më vete. Do t'i shtoj salsën. Mi largo këto... Mi largo në tje, pap, pap. Iku. Edhe salsën. Edhe qiqrat. Edhe qiqrat. Nga doli një nga fusha. Si është ajo delja që ndahet nga kopeja? E ha ujku. Po ti me fik do t'a kapësh e ndam. Më duhet pak uj, një gjysëm gota uj. Uj, oke. Ndërko që ne bëjmë të skuqen, tani do t'i lëvë, sa do duhet të skuqen këto? Kush? Jo, këto janë gati, tani. Janë gati, do t'i hedhim direkt? Po, po. Oke, atër, se duhet të shkojmë në Top Shop? Po. Por, të hedhë të? Po, idja. Ananasin tani do t'ja vendosë si për këti gatimi, do t'a hedhë këtë gjellën, do t'a hedhë këtu si për, dhe ananasin do t'a vendosë si për. Dhe do t'a fusim në furë. Në furë në? Në 180 gradë, 200 gradë dhe 200 gradë. 200 po e lë, po. Lartë e poshtë në zemja, po. Pa fura e ndezur. Pa kryp do t'i hedhë tani. O, si ka mundësi që se ke hedhë kryp dhe tani, si? Pak, pak, Albania, kaqë. Do vënojmë e pak me Top Shopin, për duaj që ta përfundoj. Se përfundoj praktikisht. Do hedhe dhe rigon. Sepse e don. Dulli dhe më rim. Po. Rigon sepse e don. E don. Kjo është gati tani. Dhe ashtojmë tavës tonë. Po. Ku kemi vendosur brinjë të qingjit. Po. A mu të bëhet me brinjë të jera kjo recita? Apo me qingjit? Bëhet edhe me kecë. Edhe me kecë, ok. Po. Do me thëmë të njom. Po, po. Një gjë e njom. Një gjë e njom. Po fantazoj të ashtë i mund të bëhet dhe me lepurë, po fantazoj. Me lepurë? Po. Aman se më vje gjuna nga lepurë. Se? Nuk e ti. Si dhe vendosim, apo ti është si shtres si për? Ja, si shtres si për. Më je pak... Një pik ujë e më i baluk e prerë? Pak ujë edhe pak piper. Edhe pak ujë dhe pak piper, okej. Po. Pak ujë.
pak piper. Po. Tani. Edhe pak vaj ulliri. Po, ja tek është. Që është pak e çuditshme është recet. Tani ta pranojmë. Po ta pranojmë, po do ta provojmë Alban. Un thash është e çuditshme, nuk thash që është e keqe. Po pse do jetë e keqe? Më thuaj një shije re. Më varet nga shijet pastaj. Po pra. Kush e pëlqen e bën prap, kush nuk e pëlqen nuk e bën më. Ja. Tani më duhet. Sa vaj si dilema si Florenca. Po pse jeta, po se more thjesht Alban, do stresohesh. Pse kot? Jeta është një qast. Hapur e ke hapur, se mirë është. Jeta është një qast? Po. Ashtu mendon? Po. Okay. Dhe sigur, si kur të jenë ato qastet të bukura, atëherë fluturon shumë bukur. Po të jenë të mërzitshme, të duket shumë e gjatë. Ok, preferoj të jetë jeta e gjatë. Ashtu? Jo. Më mirë qastet voglat bukura, se sa edhe jetë pak më e shkurtur, se sa qastet mërzitshme dhe jetë e gjatë. E vërtet. Edhem dhe erzat dhe qasti bukur dhe i shkurtur është dhe oferta e Top Shop. Po. Që do të vinë në këto momente. E ndjekim së bashku dhe rikthehemi pas pak, ndërkohë që ne brinjët i fusim në, po, në fund. Lëngu ananasi do depërtoj në fund ku është mishi. Ok, okay. Pa tjetër. Kur të rikthehemi, bëjmë prap komente mbi këtë recetë dhe për recetën e tij. Shkojmë e shohim Top Shop.